Pastrimi dhe mirëmbajtja e kolektorëve kryesor të ujrave të zeza mbetet ndër detyrat kryesore të strukturave shtetërore që mbulojnë këtë sektor. Por në disa pjesë të këtyre kolektorëve situata mbetet shqetësuese për shkak të bimësisë së egër të rritur dhe papastërtive të shumta të akumuluara prej vitesh. Pamjet në ekranin përkasin kanalit kryesor që kalon përmes periferisë së qytetit dhe zonës së Ishkënetës. Ndonse nuk janë evidentuar probleme serioze, rreziku i bllokimit në pjesë të caktuar të tij mbetet gjithnjë i hapur. Sa kohë do të vazhdojë edhe kjo situatë e lënë në këtë gjendje. Niveli i lartë i ujrave në dimër dhe era mjaft e keqe e këtij kanali në ver mbeten shqetësimet kryesore për banorët e zonave përreth. Mirën masa për pastruar, për shpëtuar situatën. A është pastruar ndonjëherë? Unë para nga 6 vite këtë s'kam parë me pastru. Edhe se kam pastruar, se kam bërë hiç fare. Vetëm mbytje vinte ujë direkt këtu në rrugë. Asnjëherë s'kam ndarë hiç fare. Është interesuar dikush për ta parë gjendjen? E, hiç fare. As i bie mendi asnjëherë hiç fare. Boll e lodhshme është. Do të thënë drejt, boll, si ka thënë kanceroze janë këta. Mirëmbajtja e kolektorëve dhe kanaleve kryesor shkarkues të ujrave të bardha dhe të zeza ende mbetet një ndërmarrje e vështirë dhe vitet e fundit ndërhyrjet kanë qenë të pakta.